Si që thash, kam në studio Olsi Jazegjiun, cilën e kam ftuar disa herë për folur lidhur me Islamin edhe me Islamin në Shqipëri. Por këtë herë kam ftuar për një ngjarje të veçantë, para disa ditësh në Laç, një grup tifozësh të Tiranës, një grup i vogël duhet të thënë, lëshuan disa thirrje fetare gjatë ndeshjes Laçi-Tirana. Unë vetë personalisht e pash me shqetësim të duhuri, kam pasur një monolog herën e kaluar, ku e kam konsideruar një ngjarje të shëmtuar ndaj së cilës duhet të mbajmë qëndrim. Nuk e di çfarë mendon Olsi Jazegjiu për këtë gjë. Mendoj se ajo që ka ndodhur në Laç, ku një pjesë e tifozave të Tiranës kanë lëshuar slogane fetare, tregon pak a shumë ringjalljen e fesë në Shqipëri. Dhe kjo ringjallja e fesë demonstrohet në forma të ndryshme nga njerëz si puna ime që vinë në studio dhe thonë Bismillahirrahmanirrahim dhe Allahu Akbar, nga General Leshi që ne sot kemi minister të brendshëm, i cili në një shkrim që bën në vitin 2013, kur flet për NATO-n, shkrimin e mbyllte me fjallën Haleluja, që do të thotë lavdi Zotit, dhe deri tek ta djem, të cilët në stadiumin e Laçit, u solon sikur tifozët e Beşiktaşit, apo të shumë ekipeve të tjera në botën muslimane, që ndjenjat e tyre i shprehin edhe me slogane fetare. A ka ndodhur edhe në stadionin e Beşiktaşit? Po, kjo ndodh rëndom në të gjithë botën muslimane, që nga Turqia, Egjipti, Irani, Pakistani, po jo vetëm kaq, po ndodh edhe në Perëndim, kemi rastin e Liverpoolit, ku tifozat e Liverpoolit në mbështetje të Muhammed Salahut thrasin Allahu Akbar edhe thonë vetëm bëj gol se do bëhemi musliman edhe do vim në xhami. Këtë nuk e dijon që bërtasin Allahu Akbar në stadion. Ka pas në një tifoz që në moment e eksitimi, këtë e kam lexuar atë të fundit, në moment e eksitimi ka thënë do bëhem musliman sepse bëri gol ai. Po kjo është një eksitim që iku dhe vjen dhe i nga dy moment, po e thirrje stadion Allahu Akbar nuk ka pas. Thirrje Allahu Akbar ndodhin edhe në Kosovë, mund të kërkosh për shumë në internet tifozat e... Kur fletë për botën islame, po, aty të besoj, se unë nuk e di, edhe besoj, sepse është edhe një besushme, edhe në Kosovë gjithashtu. Po kjo është një ngjarje si pas teje normale, ne jemi në Shqipëri, dhe pretendimi jemi është kjo që Shqipëria, qyshën kryetëherës, është formuar si kombë, me natyrë shumë fetare. Dhe kjo do thotë që për të mbajtur një kom gjallë gjithkohon, duhet të jemi shumë të kujdesshëm. Do të thotë, nëse filloj me thirrje fetare, me apele fetare dhe me sentimente fetare të shpalosim rrugëve. Nuk e di, ka përfilluar në një luftë fetare pastaj. Çfarë kuptimi ka kjo? Ja, shifë, kjo është gjë simpatike për ty. Ata janë stadium. Unë tani i pyeta këta djem sepse u interesova. Unë nuk jam tifoz, unë nuk e di se kush ekip është në kategorinë e parë apo dytë, po thjesht duke parë shpërthimet islamofobike në internet, duke parë edhe monologun tënd, ku i ofendove këta djemi, quajtë Taliban, edhe u interesova dhe mbrëm i takova, edhe i pyta, ore, çfarë ndodhi me ju? Termi Taliban, ta i fyën? Po, termi Taliban është një term orientalist, racist, duke i përshkruar këta tironca si Taliban, pak a shumë në imagjinatën e publikut ne i barazojmë këta njerëz me armiqtë e Amerikës. Termi Taliban është pikur mbrëmje, jo, se kanë është termi Taliban që veçuan luftarët afgan për xhihad. Po. Por mënyra se si ti i etiketove, por edhe të tjerë si Taliban, i morëm këta djemë që shumë nga ta kanë edhe kryqe në për qafë, apo kanë, do më thënë, kanë dalë, kur ishtishin me Talibanët, duke kishin rrahur Talibanët ta për këtë loj veshje. Ani, duke i bërë këta, sikur tjenë djemë të Mulla Omarit me çalma, edhe me turban, edhe me mjekra, në i farë mënyre në përdorëm një farë racizmi geografik për ti shpjeguar këta njërës, e para. E dyta është, Talibanët janë demonizuar nga propaganda amerikane gjatë luftës në Afganistan, nga që janë grupi i cili për 18 vite
i ka bërë rezistencë imperializmit dhe pushtimit amerikan të Afganistanit, dhe tani pas 18 vitesh amerikanët po i kërkojnë paqe. Por që të lidhim talebanët me një grup tifozash, se unë i pyeta edhe këta, doja të dija, ore çfarë pse bërtitet Allahu Akbar. Edhe më thanë, orë si ishim në stadium, edhe këta, nga që janë besimtar musliman, ishin falur në këto momente, dhe tifozët e Laçit që janë katolik, kishin filluar duke u shar hoxhallarët, i kishin gjuajtur me gurë, dhe këta më thanë që disa prej tyre u shoqëruan edhe nga policia, nga katolikët tifoz, dhe këta për t'ju kundër... Policia ka bërë gjenëdur. Po, ata që përdorin dhunë duhet që të... Por, çfarë ndodhi më pas? Si pasoj e kësaj video, një nga këta djem që drejton turmën, është thritur nga antiterori, është kërcënuar, i është thënë që ka nisur proces nga prokuroria dhe gjykata ndajteje, do të burgosim, i kam thënë, dhe kemi edhe urdhër nga ambasada amerikane që të të ndjekim. Tani, unë nuk e di, në janë prallat e këtyre zbirore të antiterrorit, apo jo? Por, jo, unë u shqetësova nga mënyra se si u thritën, se këta këtu, në këtë moment, nuk po bëjnë asnjë krim. Se krim do bënin në qofse do dhunonin, në qofse do rrihnin njerëz. Këta po shprehin ndjenjet e tyre. Në stadiume këtu janë gjëra normale, tifozët e grupeve të ndryshme shajnë njëri tjetrin. Nuk jemi të pjesa që po shajnë njëri tjetrin, no? Jemi të pjesa ku këta sentimentet e tyre fetare po i demonstrojnë në shkallë të stadiumit, ku ka një ndeshje, kupton? Edhe unë nuk e di nëse ka bazë ligjore arrestimet e djalit, duhet parë, nëse s'ka bazë ligjore jam solidar me atë djalin. Nuk arrestu, u shoqërua. Ha? U shoqërua. Për pyetje, 3 orë. Edhe për shoqërimin, nuk e di nëse ka bazë ligjore. Por nëse është shoqëruar dhe është mbajtur 3 orë atje me pa të drejtë, pa pasur bazë ligjore, më ka solidar jam me atë. Por nëse nuk ka një krim penal, këtu ka një krim të një atyre tjetër, nuk e di, e shofë si një gjest të shëmtuar që kompromenton gjithë unitetin tonë, shqiptarë, sidomos kësaj pjesë të tullë të Shqipërisë, ku ka edhe të krishterë, ka dhe katolikë, ka dhe ortodoksë. Êshtë shëmtuar dhe jo, në që se unë tani për gjëjnë aty, që fillimisht kanë qënë katolikët e Laçit që... Mi kanë gjuajtur me gurë. Ka gjuajtur me gurë. Po ka gjuajtur me gurë si tifoz apo si katolik? Si katolik, u kanë shara dhe hoxhallarët. Se i pyeta, ore, pse bëti këtë reagim? Filluan duke na shar hoxhallarët, na shan Shefqet Krasniqin, Elvis Naçin, na shan Shefqet Krasniqin, tani është personal butaforik, tani pse do zëmërohesh se do shajnë Shefqet Krasniqin. Tani, më puna është kështu që unë i kam parë reagimet që jam bërë në media dhe isha mbrëm me këta djemët, edhe për i thoje që dëgjo, Mustafaj nuk është një rikesh, Mustafaj ka diçka thash. Kjo për edhe Taliban, ti bërë shpjegime në durë fjales Taliban. Taliban për eshtë i arsh kanë luftuar dhe kundër imperializmin Amerikanë. Pse disa musliman në këto rrethana duhet të fyën që se quen Taliban? Kjo është medalje për ata, duhet jetë medalje. Që që monologu im ka qenë shumë korekt. Ka qenë shpreje shqetësimit që unë kam. E kam qenë gjithë shëmtuar, po? Gjë, Mustafa, në qofse këta, në vënd të Allahu Ekber, kur ishe në stadium, do bënin si kur bën pësëja me pëdën, të thonin roft Amerika, edhe tishanin nga motra tifos të Laçit, a do kishe patur ti të njëjtën reagim? A do t'i kishe quajtur ti këta marinësa amerikanë në vënd të talebanëve? Shpreja, Roth Amerika është shpreja laike, është idiote po ta thuash, po jo, jo, unë e kam tek fanatizmi vetar tani, kjo është çështja. Ti mund thuash Roth Amerika, mund t'ketë në një thotë Roth Rusia, Roth Serbia, këto mund t'jenë gjera budalike, idiotike, por nuk më shqetësojmë shumë se kaqë, kështu që nuk ka paralele këtu me Roth Amerika. E qërtoj si i gjithë që ndodhë nëse do ndodhë, do të quaj një gjest idiotik, por nuk ekziston paralele. Unë jam shqetësuar nga fanatizmi fetar, në rrethana shqiptare. Këta tifozat e Laçit, se i pyeta me detaj këta djembrëm, kanë ardhur në Tiranë dhe kanë ngritur flamurin e kishës Laçit në stadion. Është shëmtuar, s'ka patur një reagim nga ty. Më ka shpëtuar. Është, jam të thënë tani, është gjest i shëmtuar. Ti e di shumë një që unë kam qortuar edhe ngritjen e kryqeve në për kodra e në për male, qoftë edhe në për zonat që janë ekskluzivisht katolike, jetojmë në Shqipëri, edhe unë mendoj që në shpalosja fetare, shpalosja publike, se nëndë vetare, është një gjë e gabuar, duhet jemi shumë kujdesu, duhet jemi të lirë të themi mendime tona, por këto janë gjeset për mua janë shumë të
pa kujdeshme, të shëmtuar. Ose jam ditur këtë. Unë jam dakord një farë mënyre me ty, por dua të them që në këtë shtetin ton, ne kemi zyrtar publik që bëjnë gjeste fetare. Unë dash një intervist për Report TV në ditën që u bë kjo ndodhi, dhe aty, sikur përmënda më herë, unë përmënda rastin e ministrit ton të brëndshëm, General Leshit, i cili në vitin 2013 bën një shkrim në gazetën Panorama dhe thot Haleluja. Dhe në atë kohë, ju s'keni reaguar, reagoj vetëm forumi shqiptar i Kanadas. Të betohem, asë këtë nuk e kam parë, më ka shkutuar. Mund të hysh në Google dhe ta gjesh. Dhe në atë kohë, për incident, presidenti Bujar Nishani, për interesat e tyre, nuk e di, e shkarkon General Leshin. Dhe në atë kohë, del peshkopi i Tiranës, Rokmir Dita, thot General Leshi në u shkarkua pse është katolik, dhe nuk pati asë një debat intelektual, vetëm në ndryqim kula hyri në atë kohë që bëri debat me një seri priftrinsh katolik, që e sulmonin atë dhe presidentin, dhe nuk pati një debat si kur ky që po bën ti tani, që po thua ne jemi shtet laik, fen duhet ta lëmë jashtë institucioneve. Në atë kohë General Leshi, që sot është ministri i brendshëm, duke qenë general i një ushtrie, të një shteti, të një republike laike, thot Haleluja. Haleluja është Allahu Akbar. Tani, këta persona nuk janë zyrtarë shtetëror. Këta nuk e hiqin dot nga puna. Më shumë ta mundi shajm. Mund të them hajde mor Taliban, pse po na bëni këtë stacion. Por kur ti ke zyrtar shtetëror në vendin ton, që thon Allahu Ekber, apo Haleluja, kur ne kemi kryeministrin ton, që në 2015, me parat e buxhetit të shtetit ton, solli papën këtu, dhe i qoj gjithë ministrat e ti në Vatikan, pse nuk ka patur edhe atëri një... Papa është kryetari shteti, a e solli sekretari një shteti, nuk e solli katolik papën në një? Papa është mula Omari i katolikëve. Është kryetari një shteti? Është kryetari një shteti fetar. Dhe Edi Rama bëri gjithatë propagandë, anti-laike, anti-kushtetuese, duke i veshur ministrat e ti me Feregje, që nga Lindita Nikola e të tjerë, i qoj në Vatikan, që të merte bekimin e papës, thua se ne të ishim një republik teokratike, si kur Greqia, Irani, apo Britania e Madhe, dhe shkuan te papa që të bekonin ato që ndodh në Greqi, ku del krye peshkopi Greqis dhe bekon qeverit greke. Ky është papa më pro-musliman që ka pas në njëherë historie kishës katolike. Mund të jetë ëngjël, laiciteti është laicitet. Okej. Po ai tani nuk është si fakt, nuk ka diferencë të madhe ndërmjet papës dhe talibanëve, që të dy bëjnë duan regjime teokratike. Tani nëse do t'i përmbajmë laicizmit, ndarjes së fesë nga shteti dhe kushtetutës tonë, ku shteti duhet jetë i ndarë nga feja, nuk ka vend për gjëra të tilla. Dhe nëse këta myslimanë tan na thonë Allahu Akbar në stadium, nëpër librat ton shkollor, ne umësojmë fëmijëve tan që nën Tereza, kjo heroina jone kombit, është Shën Tereza, shenjtore katolike. Ne kemi shumë probleme me kuptimin e laicitetit. Kjo që të qonë ti për këta djemët, është diçka e shëndetshme në një aspekt. Në aspektin që ne duhet ta rimendojmë shekularizmin apo ndarjen e shtetit nga feja. Por, ndërsa këtyre djemëve nuk kemi çfarë të bëjmë, se këta nuk janë zyrtarë shtetëror. Këta janë disa djemë, shkojnë në stadium, zihen me ka dhe ne nuk kontrollojmë dot sloganet e stadiumit. Ne kemi shumë probleme të rënda në shtetin tonë. Unë jam dakord me këtë gjëthe ti edhe për Nën Terezën. Nën Tereza për mua duhet studiohet në përshkolla si një le themi, bi e Shqipërisë që u afirmua në planin ndërkombëtar për sa vepra që ka bërë, po ka jo qenë si bi e Maqedonisë, jo si është shqiptar, tani, është shqiptar, e ka pranuar edhe vetë ajo shqiptar, nuk është se po bëjmë një legjendë. S'ka ditur shqiptare. Okej, pra nuk ka ditur. Kasari thotë është vllahe. Ajo vet ka thënë që unë jam shqiptar, ka thënë ajo vetë, kupton? Në rregull. Edhe në këtë kuptim si një personazh të historisë Shqipërisë ne duhet ta trajtojmë në shkolla, po si katolike dhe shenjtore katolike unë jam absolutisht kundër dhe jam me shqetësimin tënd. As këtë nuk e dija që është trajtuar. Më fjalë, këtë e mora vesh sepse e dhan të gjitha lajmet, ëh, nuk e se unë i marr vesh të gjitha gjërat, por kjo ishte një gjëra që u dha nga të gjithën. E di si është puna Mustafa. Në shoqërinë tonë ka një islamofobi shumë të thellë. Si pasojë e pushtimit kulturor që Perëndimi i ka bërë Shqipërisë.
si pasoj e agresivitetit të administratave evangjeliste zioniste amerikane kundër botës myslimane. Myslimanët, do më thënë, islami zakonisht hynë në kronikën e zestene. Unë e kam parë edhe kur bëj emisione me ty, apo edhe kur jam në për studio të tjera, sa them për shumë nga njeri provokoj njerëzit të mhajde Bismillahirrahmanirrahim, apo Allahu Akbar, shoqi ka një reakcion. Kurse po të them haleluja, apo lavdru qoftë Jezu Krishti, si kur tha Ramush Haradinaj para ca javësh në Kosovë, nuk është kjo reakcion. Ka thënë, mbajti një fjalim dhe tha lavdru qoftë Jezu Krishti, edhe nuk është kjo reakcion. Dhe kjo lidhet me... Gjeve dhe bashkë ndje laqë, më tojë për para kishës laqë. Ja ku t'ka, më dole. Përse ti nuk e ke bërë të njëti në reagim për bashën? Është një personazh publik që... E di pse nuk e bëra? Ta shpjegoj unë. Sepse unë kam namin e njeriu që jam anti-bash, edhe nuk do doja, apëton, t'ashtoj edhe në qikë më shumë të namin tim si anti-bash, sepse gjese që bëri bashë ishte shumë idiotik. Betohen për para kishës laqë. A imaginonti si kur basha të kishte qënë në kavaj, e thot, do të thoshtë betohen për Allah edhe për Kuran? Unë prap nuk do thoja gjithë, sepse nuk do thoja... A diti qa reagimin do kishte? E di. Dhe kjo është islamofobia ju në fshehun, racizmi ju në kundër mëslimanda. Islamofobia vjen edhe për shkak të këtyre gjesteve. Në qëse do bëni gjestet të tila vazhdimisht, do ketë më shumë islamofobi. Pastaj ka dhe një gjë, Olsi, se... Po kemi laqin, kemi këta, thonë Allahu Ekber, kemi bashën, mbiemri ti është arabisht, kur i shohin këta arabët lajmen nga Shqipëria, edhe i shohin këta protestuesit dhe përdojstonë basha dhe më thënë kokë në arabishtë, edhe mendojnë se këtë dojtë ndoj një lider arab, këpëtën? Por, kemi bashën që lafdronë kishtë në laqit, edhe në forë... Po, është po basha që në protest në vetë, ka unë ka parë mëslimanë që janë falër në protestë, edhe kjo më duke të ka buon nga në mëslimanëve, këpëtën? Mëslimanët i meraj, po nuk i lejon që të artikulohen, këshu, për punë islamë. Sepse vetë basha është islamofob. Po pse, ku është diferenca ndërmjet kishës laqit dhe Allahu Akbar, që të dyja në slogane fetare? Të dyja, nuk ka diskutim këtë punë. Pastaj, lidhur me islamofobinë, nuk... Duhet të mendoj që mësliman, duhet të shpjegon islamofobinë përveç se me faktorë që janë të jashtëm, dhe nuk ka të bëjnë me komunitetin mësliman, ose me islamin përgjësi, duhet të shpjegon edhe me islamin vetë përgjësi. Unë të thash, këto gjeset e tila, nuk përse kriojnë dhe simpatit e njeset e tjere, që nuk janë asë mësliman, asë krishterë. Se janë, është një show, është një shfaqje pa nevojshme kjo. Por është liria e tyre shprejhjes. Se ne të ke fundit farë, jetojmë në një regjim liberal-demokratik. Ne nuk pa mohojmë të këtyre të drejten. Po, me më shoka bërë njërë, nuk e hamoj njëri, ne po të sutojmë të rrë. Nuk e se janë burë këta, këta janë duke firë rakitani. Në qëse këta, do t'i ishin udhëhisit e një partije e këtu, dhe të bënin këshu slogane, si kur bëri basha, atëhere ne do t'kishim shqetsim. Se duhet thonim, apo si kur bën Edi Rama që nasjen papën, dhe i ka vën gjithë këta drejtusit e shtetit tani, i ka vën katolike dhe thot, ja shumë mirë thot me këta katolikët, se edhe unë jam vetë katolik. Dhe nuk ka asë një reagim kundër Ramës me këtë që përbën, që nuk për ruan balansat fetare në vëndin tonë, që nga krye prokurorët, qa janë këto me vetingull, për i vendosë gjithë katolikët dhe mburët e për këtë punë. Por nuk e se ka bërë qëllim ishtë të punë. Jo, po a i thotë, jo, i duan katolikët, thotë, se jam edhe vetë katolikët, ka thënë a i. Jo, a i po e bërë me qëllim. A i thotë, a i shprej një simpatim për katolikët, duke diskriminuar në i farë mënyre, diversitetin fetarë të vëndë të tonë. Ti nuk ma përvonë do të modë, ani, që shumica e mërime të Ramës janë katolikët, se nuk është asë vërtet kjo. Në prokurori, në ministri, General Leshi, Doni Gaprella, Arta Marku, e këtë një gjënë se nuk i bajmë... Ok, po janë disa qindë të anë që janë mërë nga Rama, po pisa tjetër, sigurisht janë muslimane dhe janë dhe ortodoksë. Organet të rendit, po a jep katolikve. Dhe e ka pranuar vetë, nuk është të po e pranuar. Futu një internetet dhe shqipi intervistat të ti. Po organet të rendit, që kuptohme organet të rendit, unë njofë djetë dhe musliman, dhe një kur vjen punat e organet të rendit. Më thuaj, vetëroj policisë, që është katolik? Më duke se vun katolik para të ditës. Vetëroj policisë? Nuk e ti, nuk e kam dikur. Po se është nga Gjiro Kastra? Ok, në rekë. Po jo nuk është e vërtetë. Ama jo, kur del kryeministri e thot i kam shefun këta katolikët, pra ndaj po i bëjnë qepë kështë në gazetarë, duhet këtë një farë reagimi, duhet t'i thuhet kryeministrit, o zotëni, ne jetojmë në një republikë shekulare, ku asë një grupë nuk duhet të favorizohet mbi grupet e tjera. Dhe në anën tjetër,
Ne kemi organet e rendit në Shqipëri, që nga shoqërimi i këtij djalit, sapo dikush thot Allahu Ekber, që e kapi në fusin burg. Në këtë moment që ne po flasim, në para burgim është një djalë me emrin Erzen Uka, nëse e mban mend incidentin e tij para një muaji, dy muajsh, i kishin gjetur një video në internet që bënte stërvitje se thoshte na do Allahu të fort, për këtë e kanë futur në burg si terrorist. Sikur ky Erzen Uka të bënte video me kalamajt e tij stërvitje thoshte na do Jezu Krishti apo na do NATO apo na do Amerika të fortë thoshte fëmijët e tij, nuk do ta fuste njërin burg. Kjo sigurisht ndonjë paralele gjithmonë midis Islamit dhe botës laike perëndimore. Ti krijoje paralele midis krishterimit dhe Islamit, pse e krijon me Amerikën ti paralelen? Po sepse Amerika është vendi që domethënë është zoti i shqiptarisë së ditëve tona. Shqiptarët kanë ndërtuar këtë pra amerikanizmin, nuk është duguri fetare, është duguri laike, është duguri kulturore. Kështu që paralele nuk shkon. Është duguri laike, por është edhe besim. Kam një mikun tim që po bën doktoratën në Francë në këto momente, edhe po e bën për kultin e amerikanizmit në Shqipëri. Se besimi në Amerikën, frika ndaj Amerikës, në vendin tonë ka zëvendësuar frikën ndaj Allahut, ndaj Zotit apo ndaj ligjit. Ti nëse i shef lajmin thon Petrit Vasilit ju refuzua viza amerikane, një antar i TPD-s juve apo del Rama thot po nuk i la zgjedhje do t'u dënoj Amerika. Amerika këtu është Zoti laik i këtij establishmenti. Domethënë unë shoh edhe persona kur përndiqen, persekutohen, thon ne do t'i shkruajmë letër ambasadës amerikane. Amerika ka zëvendësuar mitin e nënës parti e verit apo mitin apo imazhin e Zotit në Republikën Demokratike. Kult fetar tani. Është një kult fetar laik. Është një kult fetar sekular. Paralelen duhet ta bësh midis Islamit dhe Krishterimit. Lër Amerikën tani, si puna kultit amerikan, ne kemi edhe kulte tjera, kemi kultin e Ronaldos tani, kemi kultin e Messi, kemi kultin e vdekjes. Ronaldo edhe Messi nuk i bën të dridhen politikanët tan. Amerika i bën, se Amerika ka mlevat, ka spakun, ka vetingun. Okej, okay, po diskutim tjetër për çfarë. Këta të antiterrorit kur e morën këtë djalin, i than kemi urdhër nga ambasada amerikane që do të monitorojmë për 3 muaj. Nuk e di në ka gënjur ajo. Ta garantojnë që por, ose ka gënjur ose gënjen këta. Por ose ti ke çin kokun tënd këtu. Në fakt, tamam sigurt. Fiksimin amerikan. Në fakt, talibanët apo Al-Qaida i trëmbin njerëzit i thon do të vras në emër të Allahut. Këta zbirrotan të thon ne po të ndjekim në emër të Amerikës. Të. Dhe ky është një kult i cili ne si shqiptar akoma nuk jemi çuar në pozita që ta kritikojmë, sikur kritikojmë edhe shfaqjet fetare. Ndryshe nga evropianët, ne duhet të evropianizohemi. Në Evropë, domethënë, ka një shikim shumë kritik ndaj ndërhyrjes amerikane në punët e Evropës, ndaj agresionit amerikan në botë, ndaj krimeve që bëjnë amerikanët, kurse ne të ndikuar nga kjo ombrella, nga kjo, domethënë, sundimi totalitar që amerikanët i bëjnë shqiptarëve, ne prodhojmë edhe islamofobi që kur del dikush thotë Allahu Ekber, ne çmendemi, sepse na kapin ethën të mi, obubu, do na shohin perëndimi si islamik. Diskutimin mbi pro apo anti-amerikanizmi mund të bëjmë sa herë të duam, për është diskutim më vete. Edhe unë, edhe këtu provoj një lojë këshu mirëkuptimi me shqetësimin tëndë, po është diskutim që nuk ka lidhje me këtë që po... Po ti qujtë Taliban ata? I qujtë armiqtë Amerikës? Jo, unë nuk e thash Taliban në kuptimin armiqtë Amerikës. Po e thash Taliban në kuptimin e fanatikëve fetarë. Po këtu isha kuptim. Po pse nuk i qujtë jezuita, po franciskan? Këta. Po sepse nuk janë pra jezuit mund të janë ata të tjerë, sipas kanë ndryshuar sipas te. Okej. Okay. Këta janë Taliban. Edhe jo, një nga arsyet që unë jam shqetësuar është midis këtyre, po të shohësh me kujdes, sepse regjiona i mban pak aty, nuk e di a mund të thjet prap. Janë disa njerëz sepse kjo nuk është një turm kompakte, është turm e vogël, por nuk është turm kompakte. Aty mund të ketë me vërtetë edhe krishter. Bile aty është një vajzë, ja ku na kthej prap regjia, do ta shohim që ajo rri kështu. Bile janë disa djem aty që ngelen, kupton? Disa njerëz tjerë, unë e shoh që e marrin mënyrë sportive dhe marrin se çu po bën një show, do një lloj harbimi, do ngrenë dorën kështu, Allahu Akbar. Ja, shif e vajzë aty. Ja, ndalo, ja bravo. Do janë disa njerëz që kanë ngelur kështu si mishi huaj aty në këtë turm, nuk është turm kompakt. Kjo është mungesë respekti dhe përthanje. Ollë se unë jam shumë shqetësuar edhe nga iftarët e shtrorë në rrugë, ta thash, edhe nga kryqet që ngrihen në për kodra. Edhe nga gjitha britmat e natyrës fetare që lëshohen në mjedisin
publik. Jam shumë i shqetësuar. Ti nuk je shqetësuar, ti je merr mënyrë gazmore. Unë e shoh si zhvillim të multikulturalizmit, nga që unë kam jetuar në shumë qytete perëndimore, që nga Firenze, në Londër, në Toronto, dhe këto ndodhi janë normale. Po të shkosh të Londër, sot të duket vetja sikur je në Pakistan. Po të jesh në Bruxelles, të duket vetja sikur je në Marok. Dhe ne si shqiptar duhet që ta harrojmë atë idenë tonë të një kombi, një race, një heroi, raca e bardariane, katolike, me Skënderbeun, se kështu na do Evropa. Jo, jemi në një epokë tjetër, jemi në epokën e multikulturalizmit. Ardhja e refugjatëve siriane e të tjerë, po ndryshon demografinë e Evropës, por do na ndryshojë edhe ne. Dhe ne duhet mësohemi edhe me muslimanë që hajnë iftare publike, dhe e shprehin fenë e tyre në publik, edhe me katolikët kur bëjnë meshat e tyre, edhe me ortodoksët kur hedhin kryqin dhe shkojnë edhe e nxjerrin. Kjo përbën multikulturalizmin tonë, dhe ne këtë duhet ta shohim si pasuri dhe jo si kërcënim. Jo, un vetë pyeshin qendrimi im, më thonë un kam mundësi të kam pas mundësi ta them edhe herë tjera. Duke qenë se Shqipëria është një kom disi veçanë dhe këtë multikulturalizmin e ka më të hershme se sa e ka Europa sot. Dhe Europa sot e ka nga hadhe multikulturalizmin, no? Dhe është duke e vuajtur. Ne nuk e vuajmë, se muslimanë shqiptarë, janë shqiptarë, no? Si që jam edhe unë, që jam edhe i, si që jam edhe katolikët e tjera. Dhe... Nuk janë të gjithë shqiptarë, nuk janë të gjithë shqiptarë. Kemi edhe njërës të etnive tjera, kemi boshnjakë, kemi... Po, nuk flasë për minoritete, janë minoritete minore. Po, ata janë pjesë e multikulturalizmit tonë. Se një muqa ka qenë bulgar, musliman, golobordas. Ok, për këta janë individ që janë, këta janë preshtinjë që përfësojnë regullin. Shqipëria është, në terma etnik, është një term, është një entitet homogenë, në terma etnik. Kështu e imaginojnë ne, po jo statistikisht. Po jo, po janë pak ata, pra, janë pak, pra, nuk kemi minoritetet më dhata, në që të jenë 20% apo 30%, janë pak. Në terma etnik, dallohet minoriteti grek që është në jug, dallohen këto pakicat maqedonëse dhe boshnjake, që boshnjakët janë diku në Shija. Kemi me mira vëllëh në të gjithë vendin që ne i kemi asimiluar me dhunë në kohën e komunizmit. Me dhunë? Po, me dhunë shtetërore, institucionale. Jo, asimilimi vëllëh është një proces historik që është edhe para komunistëve. Plan edhe vëllëh gjithandaj janë asimiluar, është një proces integrimi edhe i vet vëllëh, domthon. Edhe vëllëh shqiptarë mos na fut spica midis vleve shqiptarëve ka shkuar mirë në histori gjithkohë. Unë po them, nuk po fusim, po unë po them krimet që janë bërë në emër të shqiptarisë kundër minoriteteve në vendin tonë. Nuk është vrarë ndonjë vle sepse ka qenë vle. Po janë vrarë grek. Ë? Janë vrarë shumë grek. Okej, okay, po njihet historia e marrëdhënieve të Shqipërisë dhe Greqisë. Historia e vështirë, historia pas i kemi diskriminuar egjiptianët, romët dhe komunitetet të tjera. Jemi një vend me një të kaluar shumë intolerante, edhe pse vetë i bëjmë qefin që jemi një vend i tolerancës fetare edhe etnike. Okej, okay, këtu më hape një kapitull tjetër, po unë do doja që biseda sot mbetej se jemi në fund bisedës. Mbetej vetëm te ky shqetësimi që unë shpreha dhe doja të merr edhe mendimin tënd. Me fjalë, unë nuk jam me idenë që identitetet tona fetare ti shpalosim. Unë e di që Islami e ka pjesë të doktrinës vetë, që besimtari musliman nuk duhet mjaftohet vetëm të jetë vetë musliman, por duhet ta shtrijë Islamin në gjithë rruzullin. Po mendoj që për ata musliman që duan komin shqiptar të harrojnë këtë porosi kuranike, të harrojnë të kenë mendje porosi të tjera kuranike, po këtë të harrojnë dhe ta bëjnë në respekt të komit shqiptar, në mënyrë që ta ruajmë të kom. Edhe prandaj do doja që musliman shqiptar të përmasën fetare të identitetit tyre, ta konsumoni në mënyrë intime, në për shpije dhe jo rrugëve, jo në për shkallë të sa gjume, jo. Nesë mund të dalin në një salë të atri, më shkojnë ca muslimanë aty, në mes të atri të Allahu Akbar. A përdo, ti do të thua që po janë të lirë, po bëjnë, janë të lirë, që ka? Edhe me vërte janë të lirë, po ta bëjnë, po që kuptimi ka? Apo jo? Në një kohë që në vendin tonë, ambasadat perëndimore, na bëjnë parada për LGBT-istët në mesin e Tiranës dhe nuk flet askush. Për mua, këta nuk janë asnjëgjë. Këta shprehin dirin e tyre. Sikur të hesnim me mendimin totalitar që duhet jemi gjithë njësoj,
Ne duhet të merreshim me këto që na bëjnë ambasadat perëndimore me LGBT-istët neve. Ajo para me me këto vlerat që po na imponojnë që nuk janë vlerat tona, se duhet të themi diçka, ne shqiptarët kemi vlerat tona, ne nuk jemi njësoj si amerikanët, holandezët, edhe ku dëgjojnë tajlandezët. Por si paradë e LGBT-s në gjithë botën, edhe unë i shoh në mënyrë kritike, unë i shoh si i gjë dhe pa kuptim, kupton? I am proud of being gay, gay pride, i shof si gjitha kuptim, pa ato nuk më cënojnë mua në unitetin kombëtar. Ato e shumë dhe më tini një gjithë që unë nuk i pëlqev, unë i respektoj të drejta dhe geve, dhe jam një nga pak shqiptarë që kam thënë publikisht të gjë. Po paradat nuk ja pëlqej, sepse i shof pa kuptim. Por ato nuk më cënojnë mua, opton atmosferën e unitetit kombëtar. Nëse gjeset e tila, ti di shumë mirë. Ma cënoj sepse unë të thashti, jesh më në respekti për ca njërës që janë aty. Për Arabinë Saudite, për Tironën po bëjnë ta. Po jo ma po t'i ketë ca njërës, t'i fosë të Tiranës, nuk janë t'i mëshliman të njërë, janë dhe janë të kishtërë. Po mi, ata që janë mëshliman kanë thënë Allahu Akbar, po t'ketë katolik, le thronë si Ramush Haradina, i lefdru qëftë Jezu Krishti, ku është problemi? Me fjarë katolik që janë aty, ndërkoj që këta thënë Allahu Akbar, ata du të abikëshu, e? Pse jo? Për sa ko nuk rrihen me njëri tjetrin, nuk bëjnë dhëmë. Po do rrihen se s'bën, që se të kjo gjë? Olsi, do të marrë seriozisht me ndojën gjithë. Do të marrë seriozisht. Tani, për mua, sporti është një farë njëre gladiatorizmi i kove moderne. Është një mjetë që kapitalizmi përdorë për të për masat. Nuk jetojmë në një botë perfekte. Shumë herë tifozët rrihen, shahen, bëhen, dhe janë vënde ku prodhohen shumë incidente. Okay, por, kjo është bota sportive. Kjo është bota ku jetojnë, për arsye sportive. Olsi, kam marrë edhe që ke një lloj kështu shkujdesi kur vjen puna tek interesi kombëtar. Nuk e di, e ke kështu si e merr në mënyrë gazmore, po nëse ke një lloj meraku, kupton, për këtë vend, tu mendoj që duhet të jemi të kujdesshëm. Mendoj unë, duhet të jemi të kujdesshëm në shpalosjen e shkujdesme të sentimenteve fetare në rrugë. Unë dua kombin shqiptar, por mendoj që kombi shqiptar duhet të europianizohet. Unë jam produkti Institutit Universitar Evropian, që është një farë mënyre Harvardi i Bashkimit Evropian, ku janë edhe arkivat e BE-s, ku vit për vit na vinin presidentët e BE-s dhe na tregonin politikat e tyre. Dhe unë mendoj që shqiptarët janë shumë mbrapa në krahasim me evropianët e tjerë në evropianizimin e vetes tyre. Dgjoj se jemi në fund bisedës, po mbyj shenja, ka 2-3 minuta mbyj shenja aty. Evropianizimin unë mas me le të themi, një nga kriteret është ta mbajmë laicitetin të pacënuar, të palënduar. Këto e lëndoj. Për mua e lëndon kryeministrin, ministri i brendshëm. Edhe ata ndoshta, ata që personat që janë me pushtet është problemi, jo tifozët në rrugë apo dikush që del edhe bërtet me strugës. Do doja të kisha kohë akoma të vazhdoj bisedën me Orsi Azezion, por ndoshta do gjejmë kohë herë tjetër. Dhe falenderoj që ishe këtu. Orsi, si gjithmonë është me të spiet. Me të spiet ndër. Cënoi laicitetin e studios tonë. Okej, jo, studia ime është pluralist, është pluralist. Në rregull, sigurisht. Ej valla. Kto mund cënohet? Laicitetit. Biseda e tre do tjetë një bised me një doktor, me një doktor që është shumë interesant, që është Apostol Vaso.